E kupton o, çuni. Dëgjo. Po ti, o shoku im, Ti bukra, ik ik më na çaj bythën se nuk pjerdhem unë, unë edhe në jetë reale jam i njëjti, jo në afër, jo kështu, jo bashtu, i njëjti jam si në afër edhe këtu në TikTok. Edhe po do ta provosh, hajde, hajde ta provosh këtu në afër si jam. Po miro, pse pa më thonë mua këta këtu që ky çoban me dhi është. Mirë që ata që janë andej, e din, ata janë çoban me dhi. O Leo, o budalla. O Leo budalla, priti sekond tani o Leo budalla. Leo o budalla. Jam çoban me dhi, o na hengësh e mund ti edhe ata që ke ti aty. Na hengësh i mund të tërë bashkë. Ata që thonë jam çoban me dhi, të vinë të më hanë mutin e sabahut mua. Po mira, unë s'po them që je çoban me dhi, këta po thonë. Prit, o prit, prit këtu ti ore. U thoj atyre që thonë aty je çoban me dhi, shikojnë çik restoranti këtu, shikoj. Shikojnë çik restoranti këtu. O Leo. E ke ti këta, e ke ti këta, e ke ti këta do me thënë. Pare lere kush e ka, o Leo, shikoj një këtu, o Leo. Edhe kush e çoban me dhi edhe çoban me dele, o Leo. Shikoj një këtu, o Leo. Çfarë të shikoj? Shikoj këtu, shikoj. Ha, që është restorant. Ha, që është restoranti tjetrit to. Ore, ç'të duhet ty se ku ti jesh edhe ti te punë e tjetrit e o na e shumë dua, ma më ç'më duhet. O Leo, shikoj, shikoj një herë mirë, o Leo. Ore, ti punon për ti punon për tjetrin o vëlla, nuk punon për mua. O Leo, shikoj, shikoj. Ça të shikoj? Po ti për kë punon ti na e kështë mutin? Vetë punon në beton tërë ditën e ditës sa ti je? Punon për mua, punon për veten apo punon jo, për atë? Jo, jo. Unë tall karin me bojra, vlla se punoj bojaxhi, tall karin me bojra marr 120 euro të ditët. E kupton ti jo? Po që, që lidhje ka kjo tani se merr 3 3600 euro ti në muaj? S'po e kuptoj tani. Ti ç'lidhje? Ha? Ti ç'lidhje ka? Ça lidhje ka vlla? Se merr unë jam nuk jo, dëgjoj ma, unë jam kamarier, prit ore, prit o psikopat, prit. Unë jam e falas. Po. Shpinë e kam falas. Po, pidhin e ke falas. 3000 euro i marr në muaj. Pidhin e ke falas. Ore vesh, ore Rri si pasha, dal i larë me kollare, në mëngjes, e kupton, dal, dal me kollare në mëngjes, vete punoj aty te puna, zbres nga lokal, zbres nga shkallët, op te lokali, pi kafen, pi cigaren, si të dua unë. Për zotin, ta unë apo ka... Dhe bajme, Nuk bëj lojë me dënim me çuna barbona unë, si ty. O Gizel, unë ta kam bërë o Lali, po nuk e di a, a të pranova apo jo. Ore, ti Shikoj të del shok. Ti barbon, nuk u jam unë barbon, se po të isha unë barbon, do kisha vajtur te pesa, vëlla. Po re për te pesa jeti, po kush do të çoj tek pesa ore? Ti sa më rëndon bolja e majtë mua, ti rëndon i gjithi, o shok. Ti more, po ku i ke njerëzit? Po shikon, ai është kapo i Pogradecit. O shok, ka pirë kafe me atë unë, o shoku. Ti, kur ti s'kishe... Ore, unë pija Rothmans, Rothmans e Cartier atëhere, kur isha me Riola Apushit dhe me Eri Çamin, kur i kisha shokët nga Laçi, unë çuna, shokët nga Laçi, Nga Laçi, vëlla. Nga Laçi, o çuna. Po çmiri, o ta, ta hoqën targin këtu. O e pa e blok. Ore tani, o çuna, se na i mori lojën. O e pa e blok, miri. O miri. E kupton, o miri, o miri, e kupton. Bollër se miri të lidh ty, qit si puna po jote. Po çmiri më lidh. Tashi, lart e poshtë e poshtë e la mirit vesh t'ja rruash. Miro. Hajde do, hajde, do zoti, dëgjoj sekond, se mali me mali s'piqet, vëlla, njeriu me njeriu piqet. E kupton o? Ke mustaqe. Ta fut tele ta nxjerr zinxhir. Do e bëjmë, do e bëjmë një lojë me deli. Do e bëjmë një lojë me deli. Dy edhe 700 veta si puna jote. Do e bëjmë tele dhe ja nxjerr zinxhir. Ata që flasin Miri. Unë ti e more vesh. Miri ti ha çkododokun. Edhe mua bashkë. E kupton? Mos mos u merre me njerëzit se Miri nuk as të ka kacmuar asnjë gjë. O Miri! O Kardar! More vesh ore, shiko ata njerëzit e tu që të gjuajnë ande, mos u merr me Mirin. Se Miri nuk jo giftert e mi. Se giftert e mi të lidhin ty edhe 700 veta si puna jote. Mua. O, i mbaruar i perëndis. Mua më lidhin gifterat e tu, mos o zot. Të lidhin gifterat e mi, të ka lidhur 5 me 0. 5 me 0, lëshojeni një X3 edhe lidheni me R3. X3 tani, tani X3, o çuna. Çuna burra. Pikja 3, lëshojeni në R3. Ore tek X3 tani. Tani ore, gjuani ndonjë gjë. S'kam me me pi, pa po i kam mbaruar lekët, prandaj. Po, bre. Unë sot do vete të pi një whisky, vëlla. E Pa që do pish ti ra një whisky, o, për na. Ti o i mbaruar. Po unë ta fut karin në gojë, ore, shoku. Ku t'ja fut karin në gojë? O, mos o zot. Me ke e ke, ore? Mos o zot. Me ke e ke? Po e ke me Me ke e ke, ti, ore? I ke dy binjaki. Ore, unë ta fus karin mu në gojë dhe po e ke me mua i ke dobiç, o pallosh. Edhe një lule, o, o syri, edhe një lule, o Giulio. Bravo. O ishulli, o bablok. Faleminderit o syri, faleminderit ishulli, faleminderit o Giulio, o Kardër. Giulio a Kardëri. Giulio Kardëri i TikTokut. Po. Po, po, qa po, po plat. Po vëlla. Po i ka hyrë brenda, i ka nuk i del me venda, o çuna, i ka hyrë brenda, s'po i del me venda. Mirë se, do e bëjme... O, Giulio Yska, o, Giulio Yska, o, Kardel, o, po, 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 o, po, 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 po. Do e bëjme këtë lojë edhe se do ikë se kam punë. Po, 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 të ka hyrë Giulia, o, Karder, o, Giulio, o, Karder i TikTokut Giulio. Të ka lidhur Giulio, të ka lidhur Zhivën, mos fol me ti dhe giftert e tu. O djalë Berati, mos fol me ti dhe giftert e tu, se s'kini gojë me fol. Kari po, po kari po. Po kari ta fus mu në byth, tak! La, la ese, Ike la ese, la... E, ike dhe futja, Maria, Mariana, Maria, Mariana, Maria, Mariana, bje çik me dorë para se të vesh te lokali. Bje çik me dorë, Maria, Mariana. Të këti i vini natë se i ka dhënë Këti i vini natë se i ka dhënë në mirë. Ore, mua nuk më intereson asnjë. E kuptoni o çuna. Unë nuk unë nuk kam mua pe. Me Ena Gjokën kemi folur një herë mirëmbrëma në live. E kupton? Ti ti e ke ëndërr ta shikofësh kështu, ti je në live duke luajtur siç po luajmë bashkë. Do e po kesh ëndërr t'i flasësh mirëmbrëma. Na, do ta nxjerr, do të ta nxjerr Ena Gjokën këtu burrash që ka folur në live. Na. Ke të ta nxjerr unë tani. Ke folur ti. Merre Ina Gjokën dhe edhe kërkoja këtu në live. T'ja lypësh në live Ina Gjokës, jo t'ja lypësh me mesazhe. E kupton? O çuna më bëni krejt follow. Se nuk e o Angela. Nuk nuk u pranoj dot follow në çuna se ka problem TikToku, nuk më dalin. Ta dini, mos kujtoni se nuk ta pranoj. Ty duhet qir live fore. Ej, o Don Leo, hajde tani, na e merr çik në gojë se. Jo të gambit, e kupton? Bena një kështu, na një gjibuk, e kupton? E kupton o Don Leo, o i mbaruar. 6 me 0 Don Leo. Ta ka futur zhivën sa krau në pyll, tak, op, nuk po të del me as fenda. E Mirë, hajde se kupton flas. o Don Leo. Haj, ciao, se flas. Ik, ik i mbaruari TikToku.